Këto janë pamjet e rrugëve që përshkojnë Lezhë në këtë fillim gushti. Kthimi e migrantëve për pushime verore pranë familjeve të tyre dhe sezonit turistik ka shtuar fluksin e automjeteve duke sjell trafik të rënduar e shpeshherë bllokim total të qarkullimit rrugor. Situata më problematike paraqitet në superstradën Milot Baldre, rrugët drejt zonave turistike të Shëngjinit dhe Talës, si dhe rrugët e brendshme të qytetit të Lezhës. Drejtuesit dhe qytetarë thonë se ju duhen orë të tëra për të mbërritur në destinacion, në ato rrugë që në kushte normale përshkohen për 20 minuta. Trafiku I rënduar është një problematike vazhdueshme në Lezhë, çdo sezon veror, pasi rrugët e ngushta dhe pa standarde nuk e përballojnë fluksin e lartë të automjeteve, I cili 10 fishohet kryesisht përgjatë muajit gusht. Ndërsa policia rrugore këshillon drejtuesit të automjeteve që të përdorin rrugët dytësore për të shmangur trafiku në rënduar.